burrit atë pëmëtët, si të vdesë është ti? Ku e mërë tjetërën, apo? Alo, pa ta kry varimin, ka me mërë tjetërën, që ka me bëthët unë tani? Të njësa trana, bërtet për qëtashit, dhe këku për muë, që ishen me vdek me mërë, njësa bërtet për qëtashit bërtet, edhe njësa kaj, për usit mërët. Qatë gajle kanë gratë, nuk e kanë gajle që vdesë, e ka me hien vërë, o, zotë jem, e kanë marrë me lasët me dvetë, o, i fisnike, kush e zotë ëtë, e cilë e pejga mirë ëtë, e cilë e dini ëtë, e ake falë namazë, ake dhanë zëqatë, e ake runë derin, la ilahe illallah, e të ndryqohet vorri, a të rësohet vorri, a të qelet një derë për dyre gjenetit, a të qelet një derë për dyre gjehnemit, a me në të bila kam besuar Allahun, me pas e kletin tënë, dhe me thanë, o ti njeri, o pashat madhin Allah, as që mërzitna për ty, as për kërkën këtë dynja, për e kam gajlen tënë që kam e hien dhe, e kam e hien varë, Osmani radiallahu anhu, a i njeri, i përgzuar pejgamberi ka dhanë myshde, që je pe gjenet live, me gjithate, kër kalente, pran vërrezave, dhe onaltet e vërrezat, dhe me detante, qëllë, ftyra dhe mjek rëtina, prej lëdhve të kajt, e të kajt, e të kajt, e dikush, prej shokve tina, i tha, ja e mirë el muminin, o i pari muslimonve, ti për kujtën gjenetin, për përmen gjehnemin, për nuk pakon ka të shumë, ndërsa kujtove vdekjen, për kujtën këtu vore, dhe ka të shumë pakon, tha po, sepse kam dëgjuar, pe i gamberin sallallahu aleyhi wasallem, i cili ka thonë, vore, natan vërë, është pozita e parë, prej pozitave të botës i tjetër, nëse kitë natë, e kalon mirë, më tutje kje dhe ma lehtë, ndërsa nëse kitë natë, e kalon vështirë, tjera të neti kje dhe ma tranda, e unë nuk e di, kur hi natën e parën vërë, t'ju shekëm, qka na për të neve, la ilahe illallah, mërzdi për që ato i motër, e leti burën tënë për e zetë zotit, a e mërë qatë ditë, a se mërë kur, a e mërë tria katra, të jo e gëra ke galën e shpirtit tënë, e trupit tënë, e beri stikfar të Allahu, e pëndav të Allahu, e puna dhe pregaditë për qatë natë, e musë mërmat mesele, sa martohet a nuk martohet burë, se nuk dëvetë zotin ditën e kiametit, a është martu, a nuk ka martu, po veç bënd të gajle për sërani. Po, dhe kjo është gjelëzi ekstremi, kjo gjelëzi për sërani me bajt pa asë një produkt, pa asë një efekt, pa fryte, banë gjelëzi për sërani. Sigur se më pasë një thes mal, kur të kjurë qakon të kurgjo, këtë këtë banë. Njëri banë dhe qka, po kur ka vlerë, dhe se kur nuk ka vlerë, qka banë? E banë gjelëzi në këtë. Po,